Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Rudina me fat, Marku i bën surprizën më të veçantë që keni parë për Shën Valentin. Rudina Dembaca ka marrë dhuratën më të veçantë për Shën Valentin. Marku i ka surprizuar Rudinën me një letër ku i shpreh dashurinë dhe në fund zbulon dhuratën e tij të madhe. Marku ka hapur një restorant të dytë për Rudinën, teksa i shprehet minjoz për dashurinë që i dhuron çdo ditë. Fal Zotit, sot jam i bekuar që je gruaja ime dhe mund të të shoh çdo ditë. Të të mbush me puthje për qafime, të të them se sa shumë të dua. Jam me fat që të kam ty, jam i lumtur që bashkë mund të çajmë male dhe energjia jote do të na ngrejë të dyve peshë. Jam mirënjohës çdo ditë, ndaj dhurata ime sot është një tjetër hapi për bashkët. Shkruan ndër të tjera Marku me letrën që e ka përlotur Rudinën.